Projekti më i madh që Bashkia e Korçës ka për kthimin e këtij qyteti në një qendër të teknologjisë dhe inovacionit do të bëhet realitet me përfundimin e punimeve për rikonstruktimin e ish-godinës së prefekturës në qendër të qytetit. Kjo sipas kryetarit të bashkisë është një premtim i mbajtur që do të vijë në ndihmë gjithë të rinjve të qytetit. Ndërkohë, katet e para të godinës do të jenë në funksion të artistëve dhe grupeve artistike të qytetit të Korçës, ku nuk do të mungojë edhe një sallë koncertesh. Këto i bën të ditura kryetari i bashkisë gjatë inspektimit të punimeve, të cilat janë drejt fundit. Sot jemi duke inspektuar ecurinë e punimeve tek qendra e artit, kulturës dhe inovacionit. Është një prej projekteve më të rëndësishme të bashkisë të Korçës, e cila po bën rikonstruksionin e një godine që ndodhet në qendër qytetit, godina që ndodhet përpara prefekturës dhe Këshilli i Qarkut, e cila fal këtij projekti jo vetëm do rikonstruktohet tërësisht, por edhe do të marrë një funksion të ri, siç thash, në funksion të artit, kulturës, por edhe të projektit të madh të bashkisë që synon punësimin e të rinjve, kthimin e Korçës në një qendër të inovacionit dhe të sektorit të teknologjisë të informacionit. Detoresha i qendrës së artit dhe kulturës zonja Zamira Kita tha se artistët korçarë janë duke pritur ambiente të reja, të cilat do të plotësojnë nevojat e tyre për ambiente komode pune dhe kreativiteti. Jo vetëm në këtë kohë pandemie, por në çdo kohë Korça ka prodhuar shumë artistikisht dhe sigurisht që mungesa e ambienteve në këto vite dhe kërkesa për hapësira apo ambiente të tjera, si thua në thonjza, artistët i ka munduar pak i ka lodhur dhe janë të gjithë me padurim për të çelur qendra e re e artit që siç e shpjegoi kryetari, do të jetë shumë e mirë, shumë moderne, do të plotësojë të gjitha nevojat tona me të gjitha grupet artistike. Faza e dytë e restaurimit parashikon mobilimin e ambienteve të kësaj godine.